Pa humbur kohë, vazhdojmë me përgatitjen e recetës. Fillimisht njehen më të madhe dhe më të thellë do të shtojmë 6 vezë, por ju lutem sigurohuni që vezët t'i keni në ambient dhume, asnjëherë mos i përdorni direkt nga frigoriferi. Në të vezët, vazhdojmë që ta shtojmë jogurtin. Nëse në vendin që ju jetoni nuk mund ta gjeni si produkt jogurtin, mundeni lirisht që ta zëvendësoni me kos. Në total do të përdorim 400 ml në këtë recetë, por ju lutem edhe jogurtin ta keni në ambient dhume. Përzijmë mirë tani derisa të sigurohemi që vezët dhe jogurti do të lidhen bashkë që të dyja. Pasi përzihem mirë, vazhdojmë tani brenda të shtojmë vaj. Vaj në total do të përdorim 200 ml. Vazhdojmë tani që ta shtojmë mielin. Në këtë lloj të pitave do të përdorim që të dy llojet e miellit, edhe mielin e misrit, edhe mielin e grurit. Miell misrit do të shtojmë më pak. Nëse keni dëshirë, mund shtoni më shumë, por mielli e misrit e bën pak si më të bridh kekun dhe unë preferoj që t'i shtoj më pak miell misri. Në total, unë i shtoj vetëm 7 luggjille me miell misri. Tani vazhdojmë që ta shtojmë mielin e bardhë. Miell të bardhë, unë do të shtoj njëherë 12 luggjille dhe do ta kontrollojmë nëse ka nevojë, do të shtojmë 1 ose 2 luggjille më tepër. Do të shtojmë edhe një fryrës, një pako, 15 gram. Shtojmë edhe pak kryp, por mos shtoni shumë, dikon një lugë çaji me kryp. Vazhdojmë tani të përzijemi në kujdes dhe të sigurohemi që masa që po e përgatisim është në trashësinë e duhur. Do ta kontrollojmë, nëse ka nevojë, siç ju thash më herët, shtojmë edhe pak miell. 12 luggjille miell, masa është mjaftueshëm e trashë. Duhet ta keni këtë dënësi të brumit. Mos e bëni shumë të hollë këtë lloj të pitave. Bazën e brumit e kemi gati. Tani vazhdojmë që brenda t'i shtojmë shijet. Kjo lloj pite që po e përgatisim njihet në tër ballkonin me emrin Carska pita ose pitja e mbretit. Vazhdojmë tani që brenda të shtojmë djathë bardhë dhe unë sot kam zgjedhur që ta përdor djathin nga Pënar, si dhe çfarëdo lloj sallami që keni dëshirë ju të shtoni brenda. Unë kam zgjedhur këtë lloj të sallamit të gjelit të detit, njëjtë nga marka Pënar. Vazhdojmë që t'i ndajmë në pjesë më të vogla. 150 gram djathë të bardhë Pënar e kam coptuar kështu në copëza më të vogla dhe vazhdojmë të shtojmë brenda. Një shtojmë dikon 100 gram sallam të prerimet. Duhet që të shtojmë spec të kuq, gjysmë speci të kuq të prerë në copëza kështu më të vogla. Sallata të vogla turshi, dikon 6-7 kornishone, njëjtë të prera kështu në copëza më të vogla. Ashtu do të shtojmë edhe 100 gram kashkavall të bërë në rinde. Vazhdojmë përzijmë mirë tani që të gjitha produktet na lidhen, na bëhen bashkë dhe të vazhdojmë që ta pjekim. Tani do të marrim një tepsi mesatare, do ta lyejmë brenda me vaj dhe vazhdojmë këtu që ta shtojmë brumin që përgatitëm. Pasi e vendosim brumin në tepsi, sipër, do ta mbulojmë me susam. Tani vazhdojmë që ta pjekim në furrë të parangruhur në 180 gradë, nuk do ta ngusim, do ta pjekim dal nga dal, dikon prefërsisht 25 deri në 30 minuta, derisa të shohim që ka marrë një ngjyrë të bukur të kuqëremt. Dhe në këto momente po që është gati sa po e kam larguar nga furra. Por para se ta shërbejmë, do të lejojmë që të ftofet pak, që të rëngohet dhe do t'ju tregoj edhe nga afër një pjesë të pogaçës.